atëherë përshëndetje të gjithëve. Unë jam Leonard Cerati, siç më njihni nga videot e para. Jemi sërish në Istanbul, me shqiptarët e Istanbulit dhe me shqiptarët e Turqisë. Jemi në lagjin e quajtur Zeytin Bornu. Është një ndër lagjet që shquhet për shqiptarët në Turqi dhe në Istanbul. Ka shumë shqiptar, me numër sakt nuk e di, por ka shumë shqiptar. Njëri prej tyre, ndër më të dëgjuarit, ndër më të famshmit, po e them, është dhe zotëria Resul Çalleshkan, Resul Bey. Resul Bey e ka origjinë nga Shkupi, nga Krushapeku, fshati Krushapek i Shkupit. Prindit e tij kanë emigruar drejt Turqisë dhe vetë zotëria ka lindur këtu. Është shumë nacionalist, si për Shqipërinë, ashtu edhe për Shqipërinë, për trojën shqiptare, ashtu edhe për vendin ku jeton, Turqi, siç duket tu kemi edhe flamurin. Njëkohësisht para dy ditësh ne patëm dhe festën e pavarësisë dhe të çlirimit. Unë juroj të gjithëve festat, edhe pse kaluan, juroj festa sa më të bukura dhe çdo vit. Pa humbur kohë, unë do të zgjas mikrofonin Resulit dhe Resulit do na shpjegoj pak se si ka ardhur familja ti, se si ka ardhur, ku ka ardhur, vetë ku ka lindur, edhe se si ka vazhdur jetën në Turqi, në Istanbul. Dhe ai ka një dhomë të veçantë, duket pak sa rrëmuj, po e tillë ajo është e lezetshme dhe unë kam kungullur që këtë bashkëbisedim ta bëjmë pikërisht tek kjo dhomë. Atëherë pa humbur kohë, le të fillojmë me pyetje përgjigje. Emër mbi emër, prej nga keni ardhur, familja jote nga ka ardhur, pak dhe shkurt, dhe si e kaloni jetën përgjithësi në Turqi, pak a shumë në shkurt, une gjatë kohës do të pysh edhe pyetje tjera. Faleminderit. Emrin Resul, bi emrin Çalleshkan Ekum, familje e jonë 1960 kanë ardhë nga Jugoslavia, atërës Jugoslavia ishte Shkupit, pi Shkupit qyteti, fshati Krushapek, pi Krushapekit jemi, edhe nanën edhe babën, pi Tydian, pi një fshati jemi. Jetojmë Istanbul, Zeytinburnu, një komune, shumë shqiptar jemi këtu, që 60 vjetë. Kur ishim vogull në përshkolla e vogla, mjesme, gjimnaz, në përshkolla me vale, me muzik, mërshim. Pasaj, u bo kësmet me koreografët e maj madhe Makedonis, Jugoslavis, Pajaziti, Sherka, Alatini, këta ustalarët mirë ishin, edhe pia ta valet e Mësova, këta valet e burimore, anës Makedonis, Kosovës, Shqipnis, unë me këta merem, edhe në përdashma grup vale, grup muzik, organizacion, edhe historia e Osmanive në muzik orkestra Mehter, me këta merem. Me shkollë këndova për palat engjinir, edhe një i dyti fakultet për ekonomi këndova, edhe gjallë në kumë muzikant, me gjithë familje mundohane, me këta punët, veç e kemi mendëm, tradita e shqiptarve të jetojnë njerë kıyamet. Kur kanë emigruar prindrit e tuaj në Turqi? Në që vit kanë ardhur prindrit e tuaj në Turqi? Në 1960. Dhe në haq sa ditë ti, unë paka shumë gjithë shqiptarët e din, dhe e diku, po cila ka qenë arsye që ata kanë emigruar drejt Turqisë në ato vite? Në te? Sebep. Sebep edhe Turqia paska punëtor, zanatkar, njerëzve balkanikve, qërë thonë, duhet ashtu njerëzët me karakter, edhe koha komunizmi, Jugoslavia, Tito, muslimanve pak problem, e kanë ngushtue për ekonomi, për ushtri, për politik. Shqiptarët mas jetojnë shumë ke Jugoslavia. Si ti janë fort, pasë ndë Jugoslavia ka dalë-ka dalë,
dorshqiptarve atë mendim e paskan, edhe në përshatve problem me armija, me tokë, me hajvan. Këta problemat shumë kanë bo, edhe bile kanë vrar shumë, edhe babaj babës tem kanë mendua se sun jetojmë këtu, s'kemi armije, qartë të bojmë, muhajgjirin, hijret të bojmë, edhe... Mërgjim. Po, kanë ardhë këtu. Si ta kanë tregur, kur ti e rritur, ke lindur dhe e rritur s'ta mo, te kjo lajqe. Kënë gjurë prindit që flisni Shqip, njëkosisht shkoj e shkoll turqisht, ke pas dhe shok turqa, pun lajqe e njëjë turqisht. Mën, si me ndoje ti, atëherë, kur ishe i vogël, domthonë edhe Shqip dhe turqisht, domthonë, a si ta kanë tregur prindrit ty që kanë ardhur nga atje këtu? Domthonë, si e marrën mend ti vogël fëmirin tate? Po, ata kishin malzim, shtëpi, Shqip foshin, baba, nana, edhe baba vkjake, edhe nana vkjake. Ata krejt Shqip foshin, në kurdashëm jashtë, sokak, rrugë, turqe, në përshkolla, turqe, kur vishim shtëpi, veç Shqip. Edhe ata, kur vinë misafirat, veç muhabetet e gurbetit, si kanë punua, si kanë jetua në përfshatë, si kanë... Me ata u rritim në, edhe traditat si ishin, jeta si ishte, si shumë, si kur shkollë ishte kja punë, se si e njojshëm ata, na mirë e në gjizim e bom, edhe tash sikur pak u ka pakua tradita e shqiptarve, Istanbul dhe shumë i madhe edhe... A ma të tysë është pak sërë? Jo, shumë. Lavur, qëleshe. Edhe duhet ne vendim pi Shqipnis, pi Kosovës, pi Makedonis, lipon ma shumë misafir të vinë, ma shumë element, material, valë, muzikë, këngëtar, valëtar, televizion, gjë, pi kredve të vinë, se mas harohet këta shqiptarizmi. Ashtu, vetëm ata të vinë, apo të shkojnë dhe ju ati? Na shkojmë sa mundëm. Ama, kur ke shku për panë, Krushopek? Unit 19 here kam shkuar gjithë Ballkan. Kosovë, Shqipëni, Makedoni. Okej, okay, te fshati jot, ku ke shku për parë? Sa vjeç ke qenë? Kur shkova Sefte. Kur shapi? 1990 me grup valle, pi Bajram Pashës një grup, manastirit, në shku në festival. Atërës ishte Jugoslavia, komunizm, festivali, manastir, Bitola. Qa viti? 1990? 1990. Okej. Okay. Kër shkojnë Krushapek, që ke ndirë, që ke mendur, kur pe fshatin, ndoshta ke parë dhe shpinë e prindërve, shpinë tate. Shumë interesant ishte, se unë kër shkova me tre shokë, gjallë migjës edhe një kusherin, tre vetë ishim të grupi Bajram Pashës, të shkupi Umbaru Festival. Pasaj na jemi 20 vjetë ishëm. E pyta për shkupi, ku e kemi fshatin ton. Shqip e dishëm, edhe thanë, të në otobus të hypysh, dashkosh të fshati juve. Kur shkova të fshat, ata nuk e dishën, atër s'kishte telefon. Edhe e pyta uni, cilën e kum akraba, fis, gjali i drizit, haqisatës ju. Edhe ata thanë, e kje, kitë akraba. Nuk e dishën ata, se kur shkova uni, me grup shkova edhe bas festivalit doshëm ta shikoj vendin e lindit, babës edhe gjyshit. Shumë gëzun ata. Për 20 vjet një person, një njerës umlishin gjithë pleq, moshet e babës, moshet e gjyshit. Edhe pa televizion, pa radio, pa telefon, veç ma bet hasretlik, si e kje babën, a ka vdek kje, kom shqit si e kje. Se atë koha veç për fshatit ton, gjymsa të kje Turkije kanë ardhë, gjymsa a kje kanë njëllë shumë malzim, shumë edhe u qudita ata neve në atyunve, këtu shdo dit më abet atyunve, ata shdo dit neve
ashtu një imazhin mirë. Edhe pasaj shumë shkova, edhe me televizion u bokës, me televizion Rumeli, me emision shkova, një dysa here, me festival, grupat shkova. Duhet edhe në të shkojmë, ama ata si të vinë ma shumë, edhe të sultat tonë, ndash se pak e din Shqipen, ndash se traditat shumë mirë nuk e din, ama si të shkojmë, si të vinë, aja ura lipun tjetë e qelë. Lutem, pikrejt, kush e shikon këtë emisionin, na jemi këto gurbet, si kur mahzun jemi, mahzun, kemi mundësim, ama me shumë pun jemi ngarkuat, edhe familia tonë, kur martohen me kret, si nuk ju në shqiptar, edhe traditat, gjuat, kret hupen. Pra ashtu ju lutem edhe ata të vinë, edhe në davim, baskundej ma shumë kitë punë. A di fëmijët e tu Shqipë? Quni jem, Shqipen gjysë për gjysë e kuptonë, su në flesë, ama një të mirë e bom, aj muzikante, instrumentet e shqiptarve, fisharmonikën, organën, mirë e përdor, edhe një këngëtare mirë u bo, në për televizion, del, festival, del, një klip ka, 5 milion, si ka imin, Emir Han Qadëshkan, shukur e bom, traditat të vazhdojnë. Si ka kaluar jeta juaj në Turqi, komshinjt, të afërmit që kanë nga Krushapeku apo nga vendet tjera të Shkupit apo Maqedonisë, që janë shqiptar. Si keni rrit marrëdhënien me këta? Si ka kaluar jeta në përgjithësi? Masi keni ti a kishe shok turq më shumë apo kishe shok shqiptar? Si e rritur? Po, njerëz shkojmë në shkollë, fillim, 6 vjetë, 7 vjetë, me shqiptarët ishim shokë, se të mahala jonë, kretë shqiptarët rrëndë me rrëndë komëshi ishim, të soka këtë rruga. Pasaj, në për shkolla, kur u bom shokë me turkat, pasaj shkolla i dyti shkollë, mesme, i lise, universitet, shumë shokë turkë kemi, ama atë shokët e sefte, komëshi, ata komëshiat, edhe babët, komëshishin, edhe gjyshit komëshishin. Ata, sikur nuk komëshi, fis, sikur fis jemi, se pi gurbetit kanë ardhë pi Makedonisë, të këtër qarës kemi, shumë fort lipën të mbajnë vetë vetin, në për gjenaze, në për darsma, në për kur ka problem. Gjithë, shumë jemi i lidhët. Akoma jeni lidhët shumë? Po, ala jemi i lidhët, se si mas jemi i lidhët, kja punë së në shkojnë e shumë kohë. Sa më shkullit a kema bedin, më interesant, më tjetë pa e zjatër shumë. Keti një mesazh për gjithë shqiptarët, kudo që janë botë? Po, shqiptarët, si e shikojmë pi këtu, na këtu u lejtëm, nuk u rritim a ke, veç pi këtu, si e mendojmë. Edhe gjuhën ndryshe ta kjenë. To s'ka gjega, s'ka problem. Mbishe, ta kjen ndryshe, s'ka problem. Edhe fen, kristian, musliman, ta kjen, s'ka problem. Lipun shqiptari me një flamur, me një shtet, me një dërzhav, me një kryeministr, me një tokë, jetojnë. Ketër share s'kemi se dynjaja shumë fort bëhet, kretë bota. Na shqiptarat ma i vjetër një histori kemi pikrejt, veç nuk e di pse, ama jemi datë. Kush ush datë, tre vlazni, tre punë si të bojnë, as njoni zbohet shumë i fort. Tre vlazni, si të bojnë bashkë ekonominë, grushta, menda, ma fort bohet. Inshallah bas këndej, na sun damrim, su fumit të ton, da shikojnë se shqiptarët meni dërzhav, meni shtet, meni flamur, meni gju, të jenë njerë ahiret, shumë fort të jenë. Kitë mesaj e kumë. Unë falenderoj shumë për reportazhin e shkurtër. Dhe uroj, domethënë, siç uroj ti, uroj edhe unë që
shqiptarit, mund vetë jeta ka krijuar që njerëzit jo të ndahen atë dhe, po të ndahet nga familjat, nga të ndahet nga fëmija, nga fshati ku ka linur, e tjera më radhë, mund mënyra e të jeturit, e të punuit, e të fiturit, mund njerëzit kanë shkuar atje ku kanë gjetur më mirë për të jetur, ndoshta edhe për të mbijetur, e tjera më radhë. Në Turqi ka shumë prada, ka shumë histori të ngjashme si Resuli, ato që ne i dim, po dhe ato që ne si dim. Unë e ka vonë një qëllim vetës, sa të kem mundësi, do mundohem që në këtë mënyrë, mënyrë më të thjeshtë, të gjejmë, më thonë ato janë kudo, po të gjejmë mënyrën dhe kohën, më saktë, jo është më rëndësishme, të gjejmë kohën për të bërë reportazhe të tilla të shkutura dhe për të treguar atyre shqiptarëve, sidomos shqiptarëve të Shqipërisë, që jashtë Shqipërisë, jashtë Kosovës dhe jashtë Maqedonisë ka ende shumë shqiptarë. Dhe kanë ata shqiptarë që me të vërtet janë pavarësisht se i ka detyruar jeta të largohen, por janë shqiptarë që ende i ruajnë traditat, ende e kanë dhe flamurin e Kosovës të ri, po dhe flamurin e Shqipërisë, po dhe flamurin e vendit ku ata jetojnë. Nuk duhet harruar atje ku jemi, nuk duhet harrojmë fisin, tafërmit, tjera të mirat. Zotëria Resul është dhe person që i ka qenë dhe jo vetëm si tradita, po i runë dhe simbolet shqiptare, si që është qeleshe, apo takije, unë nuk e di që e thonë se e qipë, më duke që e thonë qeleshe. Qeleshe, flamuri dhe si që kërë parë dhe nga detajet, a i ka një zyrë, ndoshta mund duket pak rrumuj sepse ai ka shumë punë dhe është mbi nga gurë dhe zyra, por ka një zyrë të veçantë me certifikatat, me falëndrimet që ka marr gjatë kohës që ai ka punuar punë ndryshme dhe vazhdon të punojë. Unë falenderoj edhe herë shumë që ishte me ne për këtë minutazh të shkurtër. Dhe inshallah bashkë shihemi me një intervistë, me një reportazh tjetër. Me shqiptarë të tjerë, një apo më shumë. Dhe atëherë, mirëpafshim.